Shumë fort, këna prej flokët qëto. Këna bo me termina. Shumë fort ne ka prej. Edhe mirë po do këtë qëtash po dalë mi. Falni që s'kum full. Shumë ma herët di qëtash. Po, o do është me bo që ashtu se s'fatëm. Shumë ko. Shumë frezeri fort i shkon kille edhe aj. Qëtash bëse që nje. E përshëndes shumë. Po dalë mi pak po jetës mi. Tani shkojna edhe këna me bo naj budalaki ja. Besojmë, nashtë më po thëmë sigur. Se në gjithë jam budallo, ne bëjnë e sanë. Tong, tong. Më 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 nëzatë pa u kalu, ma. Ka. Qa paska qëto, paska me shdrypë të poshtë? Ju. Qa paska qëto vesh me nejtë? Po dëna me shdrypë dikon, po s'po kejna hua. Qa qëto? S'ko ka kërkush të akshimi. Ku mujna me shdrypë. Vesh du të me ipë në altë, tani me shdrypë poshtë. Pa ma shumë kjela. Qëre. Falni që dy video që pjeboj me telefon, po me kamerë s'po mëj se s'kom. Jo s'kom, kom e s'dekort, po më ka infektu e s'po mëj me shti në laptop. Se s'po mi qatë video, po do të me telefon. E, mësej që qita është edhe pak e në leqe, ta një apet me laptop. Ha? Êshtë për palidhja, rëmë që. Vesh me më usil, se ku po do me shku. Që më më fënë e gjëtëm një vend, ku me shdry. Mu, a djenë të i morën me po video. Në po përbishtë. Me kam mirë të atë pak, kam omen. Në telefon. Se në telefon një, përshëm. Pse?